Përshëndetje miqtë e emisionit Oferta Më e Mirë. Përshëndetje Krista dhe përshëndetje miqtë e emisionit Oferta Më e Mirë. Fatjam po ti. Erdha këtu së bashku sot sepse dua ta prezantojmë bashkë reklamën dhe biznesin e Buzi Store. Pse duhet vija sot vet? Sepse të gjithë mendojnë që Buzi Store është vetëm një biznes që merret me veshje sportive dhe aksesor sportiv, por nuk është e vërtetë. Këtu mund të gjejmë çdo gjë që na duhet në përditshmëri, Krista. Dhe jam i sigurt që ti do të mbetesh shumë e kënaqur nga zgjedhjet e mia. Normal që po, kam besim tek ti, po unë për veshje erdha një herë. Kam filluar palestrën dhe do gjeja disa gjëra shumë interesante aty. Jo vetëm veshje, por kemi edhe shumë produkte tjera që un jam me si pres për ti parë nga afër, së bashku të dy. Dhe e janë i shkëm së bashku me kamerën e emisionit tek showroom i giganti Buzi Store. E janë. Krista dhe miq të ofertës më të mirë, jemi tek Buzi Store, tek showroom i ti gigant për t'i treguar të gjithve që ofron Buzi Store për klientët e ti. Një larmishmëri e madhe produktesh që u duhet për dishmërin tuaj. Krista, që ta shikojmë më mirë magjinë dhe për të parë se çfarë produkte ka brenda, un them që ti mbyllësh një herë syt. Mbylli syt Krista? Okej, okay, kthehemi drejt. Vazhdojmë eci. Prit, akoma s'kemi mbaruar, akoma kemi edhe pak rrugë. Hajde Krista, prit, tre hapa. 1, 2, 3. Hapi syt Krista. Shikon sa shumë produkte ka. Shko këte, fitnessi, aksesorët e makinës, pajisje elektrike, kamera sigurie, e të tjera, të tjera. Janë kaq shumë gjëra, Krista. Dua të palestrën në shtëpi. Do pi zvrapimin duke? Po. Ja, tani. Shumë shpejt, tek Buzi Store. Ti e di, Krista, që Buzi Store është më lirë se kudo? Ja, pra. Sot t'ja tregojmë të gjithëve që Buzi Store më lirë se kudo. E, po këtu pas ka realisht çdo gjë? Absolutisht çdo gjë mund të gjendet tek Buzi Store. E kishe menduar edhe varka lundrimi. Po pra i pash edhe më çuditën. Pra, imagjinojnë në një showroom, po patjetër, një për ty edhe një jatë. Jo vetëm varka lundrimi dhe produkte që nuk ta pret mendja që mund t'i gjesh nëpër showroom. Këtu te Buzi Store do kesh një larmishmëri kategori produktesh, duke filluar nga aksesor makine, pajisje fitnessi, kujdesi personal, sisteme sigurie, kamera, e të tjera, veshje sportive për futboll, basketboll, tenis, ping-pong, bicikleta fëmijësh, pajisje fitnessi që i tham, produkte të ndryshme, lodra për fëmijë, bokse për DJ, pajisje për DJ, muzikë, e të tjera, makineri tymi për të bërë ato hyrjet e Hollywoodit, e të tjera, janë ka shumë, u lodha. Mere Krista, dhe përveç këtyre, ka dhe shumë aksesore që po t'i themi një nga një, do na duan bi 24 orë për t'i shpjeguar. Unë kam një ide, Krista. Po sikur të shpërndamin në përstendat kryesore që ofron Buzi Store për gjithë klientet e tyre, dhe i shpjegojmë një nga një produktet, jemi tek stenda që aq shumë qefi kanë çunat dhe meshkujt. Është tek stenda e makinave, aksesorët për makina. Këtu do gjeni produkte me çmime që nuk ja omer mendja. Atëherë, drita LED për vetëm 10.000 lekë të vjetra. E dëgjuat mirë, vetëm 10.000 lekë të vjetra. Është një produkt që realisht sot po bën namën gjithandej dhe po shitet shumë. Është një sprite për disje, për t'i dhënë ngjyrën e dëshiruar disjeve dhe nëse ju mërzitini me ngjyrën, kjo hiqet sipsip. Është shumë e thjeshtë, pra për vetëm 4.000 lekë të vjetra. Përveç kësaj, këtu ka dhe produkte të tjera. Unë do ta nisja nga sensorët e parkimit. Sensorët e parkimit do i lëm pa punë të gjithë bojaxhit që merren me lyrjen e makinave, sepse me anë të këtij aksesori parkimi, që kushton vetëm 15.000 lekë të vjetra, ju do shpëtoni makinën tuaj nga gërvishet dhe nga makinat e tjera që i afrohen afër që mos ta prekin makinën tuaj. Dhe përveç tyre, ka kasetofon duke filluar nga çmimi i 17.000 lekëve të vjetra. Këtu tek Buzi Store do gjeni kasetofon full touch me DVD që të shikoni dhe televizor në makinë për vetëm 60.000 lekë të vjetra dhe nuk ka mbaruar. Dhuratë në këtë ofertë do keni edhe një kamër parkimi për makina. Të gjitha këto do i gjeni tek Buzi Store dhe fenelinat për xhipa. Mendoni pak, vetëm 60.000 lekë të vjetra. Buzi Store, më lirë se kudo. Miqtë e mi jemi tek
pjesa e fitnessit, këtu mund të gjeni super oferta. Biciklet spinning me 50 garanci për vetëm 179 euro, ose fast boxi për vetëm 59 euro. Pista vrapi duke filluar nga vetëm 299 euro. Drejtuese shpine për vetëm 599 lek. Si dhe, rrip dobësimi, sauna belt, po për 599 lek. Në Buzi Store do gjeni botën e ndriçimit. Këtu ka ndriçim për çdo lloj evenimenti, për dasma, për skena të mëdha ku mund të bëhen fjalime e shumë e shumë gjëra të tjera. Për dasmat realisht duhet rezervoni këtu ndriçimin tuaj se është fantastik dhe ashtu siç duhet. Gjërat e tjera këtu që mund të gjeni për pjesën e makinave të tymit për një hyrje hollywoodiane apo për një dalje hollywoodiane, aksesor për DJ, bokse, e të tjera, e të tjera. Nëse doni të bëni një dasëm parallore, realisht duhet zgjidhni Buzi Store për ndriçimin tuaj. Këto e të tjera, më lirë se kudo, me çmime, maramëndse që realisht nuk jo pret mendja që mund të gjeni në Shqipëri. Për këto vjen vetëm Buzi Store. Patjon, po planet e të ardhme, si ke lidhje me fëmijët, po flas në lidhje me ndonjë martesë? Atëherë, si gjithë të tjerët, ne kemi qeft, kemi shumë fëmijë, po fëmijët kanë shpenzime. Shpenzime, po jo te Buzi Store. E vërtet, tek Buzi Store nuk do ketë shumë shpenzime, sepse këtu kemi karroca të mira, brende, duke filluar nga vlera 130.000 lekë të vjetra. Janë karroca për fëmijë, që i kemi brende dhe çmime që janë tepër konkurruese. Pikërisht janë karroca alumini profesionale dhe pikërisht kjo karroca që ne kemi këtu Krista mund bë veçantë shpine. E di këtë? Për vetëm 130.000 lekë. Vjetra. Vetëm tek Buzi Store. Dhe me që jemi tek bota e bukur e fëmijëve, tek Buzi Store do gjeni bicikleta lodhur për ato për vetëm 16.000 lekë të vjetra. Duke filluar nga ky çmim, keni bicikleta për fëmijët tuaj të dashur. Tek stenda e ndryqimit të shpis. Këtu po shof shumë oferta dhe ja të marim një ofert. Janë spotet Silvania, që janë prodhim për Gjermani, që këtu i gjeni për vetëm 4.000 lek të vjetra dhe mbi të gjitha me një vit garanci. Dhe tham që jemi tek pjesa e ndryqimit të shpis. Por, e rëndësishme është dhe pjesa e sigurisë shpis. Pjesa e sigurisë, kamera, duke filluar nga 9 euro. Realisht, kjo është e vërtet, kemi dhe sistema alarmi me çmime super konkurruese dhe të gjitha këto, ashtu siç e thash dhe do rithemi, vetëm duke i bërë porosi dhe ju vinë direkt tek shtëpia juaj anë mban Shqipërisë ku jeni. Të gjitha këto i mundson Buzi Store, sepse e kam thënë, do e them se kam shumë qef dhe realisht njerëzit duhet ta marrin vesh që Buzi Store është më lirë se kudo. Buzi Store është një kompani që gjithmonë ka sjellë risi teknologjike. Sot ka ardhur koha e mjeteve që nuk përdorin as gaz, as naftë, as benzinë. Sot ka ardhur koha e mjeteve që punojnë me bateri. Këtë ofron Buzi Store. Pse? Sepse ka mjete që janë të rikarikueshme dhe më e bukura, i rikarikon në shtëpi dhe nëse mbetin në rrugë, mjafton të pedaloni dhe aty rikarikohet përsëri mjeti juaj. Të gjitha këto që ju po shikoni në një çmim fantastik për vetëm 499 euro për këto super mjete. Ka ardhur koha që të zgjidhim një pajisje, një mjet që është ekologjik dhe miqësor me natyrën.
ishte emisioni të oferta më e mirë, sot ishim tek Buzi Store, ku mund të gjeni gjithçka që kërkoni me çmimet që ju ndërroni. Atëherë, është shumë e thjeshtë për të gjetur. Buzi Store, Buzi Sport në Instagram. Mjafton të shkruani Buzi Sport dhe del faqja e madhe e Instagramit. Bëni follow për të ndjekur ofertat më të fundit. Po ashtu, bëni follow, bëni like në Facebook me të njëjtin emër, Buzi Sport. Dhe mbi të gjitha kanë dhe faqe web, e di? Jo. Faqja web është shumë e thjeshtë, www.buzisport.com. Adresat fizike, sepse deri tani tham adresat në rrjetet sociale dhe në internet. Adresat fizike janë në katër qytetet tona kryesore. Në Tiranë është mbrapa Kaza Italias, rruga që shkon për nga zyrat e Top Channel-it, zyrat tona në Kashar, ose aty ku bën testet e patentave për ta pasur më thjesht, merr majtas dhe duket një tabelë e madhe që është Buzi Store. Në Fier tek pedonalia e Fierit, pedonalia e famshme e Fierit, besoj që të gjithë e dinë, në Elbasan tek rruga Qemal Safa dhe një tjetër adresë që shumë rëndësishme, Lagja Pavarësia në Vlorë. Pra, kudo mund ta gjeni Buzi Sport. E them dhe herë, ka shumë produkte që ndoshta nuk i tham dot. Duhet ta vizitoni vetë si faqet online dhe ambientet fizike që janë në katër qytetet kryesore, në Tiranë, në Fier, në Elbasan dhe në Vlorë. Mbi të gjitha, duhet të dini gjë, për vetëm 2-3 ditë bëhet porosia dhe mund të vinë në shtëpinë tënde, brenda Shqipërisë, në Kosovë dhe në Maqedoni. Kjo pra ishte ajo që kishim përgatitur për emisionin Oferta më e mirë. Oferta më e mirë rikthehet javën tjetër. Mirupafshim, na ndiqni.